5 minuta në 12 ishte koha simbolike që malezezët e Kosovës zgjodhen për të përuruar shtëpinë e tyre në Prishtinë. Në praninë e mysafirëve të shumë të shqiptar malezez dhe pjesëtar të komuniteteve të tjera që jetojnë në vendin ton, por edhe përfaqësuesve të lartë zyrtar të Malit të Zi dhe të Kosovës, u potencua rëndësia minoritetit malezez në Kosovë si urë që lidh dy vendet. Në këtë solemnitet ishin të pranishëm ministra integrimeve evropiane Vlora Qitaku, ministri FSK-s Agim Çeku, zëvendës ministri në Ministrinë e Punëve të Jashtme dhe Integrimeve Evropiane të Malit të Zi Ivan Milić. Crnogorska kuća je otvorena ne samo za danas, već je ona i u buduće biti otvorena ne samo za naše članstvo, već za sve dobronamjerne goste i prijatelje Crne Gore, gdje ćete moći u toplu domaćinsku atmosferu uživati u bogato kulturnim zabavnim programima, u crnogorskoj kuhinji i crnogorskim proizvodnima. Ministri FSK-s Agim Çeku në fjalën e tij të rastit ka thënë që tërë Kosova është shtëpi e malazezve. Kosovo kao zemlja, kao republika, kao država je u cijelosti kuća zajednice crnogoraca na Kosovu. I budite sigurni da je to i naše političko opredjeljenje i naša politička volja, ne samo vlade Kosovo, nego i naroda Republike Kosovo. Ivan Milić, zëvendës ministër në Ministrinë e Punëve të Jashtme dhe Integrimeve Evropiane të Malit të Zi, përshëndeti të pranishmit në emër të qeverisë së Malit të Zi dhe të ministrit të Jashtëm Milan Roçën dhe potencoi rëndësinë e raporteve në mes të dy vendeve që synojnë integrimet evropiane. Veliko mi je zadovoljstvo što danas prisustvujem otvaranju Crnogorske kuće u Prištini, koja će siguran sam predstavljati simbol dobrosusjedskih odnosa, simbol spajanja i mjesto okupljanja svih kojima je Crna Gora u srcu. Antar Nderi, shoqatës së malezezve të Kosovës, është shpallur Azem Vllasi, i cili po ashtu është nderuar me mirënjohje. Gjatë këtij solemniteti nga ana kryetarit si dhe antarëve të kësaj shoqate është thënë se ata do të insistojnë që malezezët duhet të përfshihen si komuniteti veçantë në kushtetutën e Kosovës.